informirani građani vo општествените процеси, se media duhet të jenë të lirave të raportojnë në mënyrë objektive ishin vlerësimet që dolën nga debati organizuar nga Instituti për Studime të Komunikimit. Përveç kësaj u prezentua një dokument për politikat publike, mediat në Maqedoni, mbrojtës të publikut, apo pengje të interesave politike. Ambasadori britanik në Shkup, Charles Garrett, thekson se media duhet të jenë pas tyre realitetit dhe të raportojnë drejt, me qëllim që qytetarëve të servohet e vërteta që ata të mund të bazojnë bindjet e tyre dhe të marrin vendimin se për këtë do të votojnë. Public interest and the media's relationship. Interesi publik dhe marrëdhënia e medias me të janë të një rëndësie fundamentale në demokraci. Që demokracia të lulëzoj, popullata, votuesit ka nevojë për qarkullim të vazhdueshëm të informacioneve, në të cilat do të mund të bazojnë bindjet, opinionet e tyre dhe në fund vendimin e tyre se për kë do të votojnë. Snezhana Tërpevska nga Instituti për Studime të Komunikimit drejtoi kritika ndaj disa medjave, duke theksuar se ato nuk bazohen në raportim objektiv dhe shkelin standardet e gazetarisë. Mediat që kanë pjesë të madhe të shikueshmërisë dhe që kanë më shumë ndikim, sigurisht jo të gjitha, në kontinuitet raportojnë një anshëm. I shkelin standardet e gazetarisë, ndërsa edhe qytetarëve u japin një pasqyrë të realitetit i cili nuk jep informacion objektiv para zgjedhjeve. Pjesë më të madhe të shikueshmërisë kanë 4 televizionet që ne gjatë monitorimit i kemi kategorizuar si televizione proqeveritare. Sitel, Alfa, Kanal 5 dhe për fat të keq servisi publik TVM. Petrit Saracini nga Instituti Makedonas për media tha se qytetarët në të shumtën e rasteve nuk informohen në mënyrë objektive. Konstatimi ynë është se interesi publik në mediat është prezent më pak e më pak, dhe se mediat janë bërë peng e interesave parciale të politikanëve, të partive politike dhe të bizneseve. Në këtë ngërç në të cilin janë të futur media dhe gazetarët, viktimat janë qytetarët. Nga ana tjetër, unë nënvizua nevoja e ngritjes së vetëdijes së qytetarëve, involvimin e medjave profesionale dhe organizatave qytetare në procesin e mbrojtjes së interesit publik.